Në të gjithë vendin, besimtarët musliman festojnë sot ditën e Sultan Nevruzit. Kjo fest zyrtare tashmë është festuar edhe në qytetin e Durrësit në mënyra të ndryshme. Qytetarët të shumtë kanë dalë në orët e para të mëngjesit, nga ku kanë bler ëmbëlsira të shumta, kryesisht ashure, ëmbëlsirën tradicionale në këtë fest. E përgatitur me mjeshtëri nga punonjës të ndryshëm, shumë dyqane që shesin ëmbëlsira vunë në dispozicion sot edhe ashure për të gjithë besimtarët. E përbërë nga një recetë me shumë ingredient, me bazë grurin, kjo ëmbëlsiru servir sot edhe në ambjente të ndryshme. Shumë prej qytetarëve në munges të përgatitjes në shtëpitë e tyre, edhe për faktin se kjo ëmbëlsirë tradicionale kërkon përkushtim, gjetën një zgjidhje duke e bler atë të gatshme. Qytetarët urojnë në këtë ditë feste një të ardhme më të mirë për ta, si edhe për të gjithë shqiptarët në mbar botën. Kam lindur ditën e Sultan Nevruzit, kështu që besoj që keni një urim për të gjithë ata të cilët e festojnë. Po, uroj të jenë me shëndet një herë në rast parë, gëzuar, shëndet, lumturi në familje, gjithandaj. Të gjithë shqiptarëve, pa përjashtim. Në veçantë muslimanëve. Faleminderit. Festimi i Sultan Nevruzit simbolizon daljen nga ignoranca, daljen nga harresa, fundin e barbarizmit, shëndrimin e potencialit për të qenë njëri në aktualitet njerëzor, ditën e re të besimit me ndërgjegje, lindjen e epokës së re të urtësisë, mëshirës dhe të paqes gjithëpërfshirëse.